Përshëndetje, i madhi i folklorit shqiptar. Përshëndetje, nuk jam i madhi krejt, po folklor po, me folklor jam marrë. Për mu je i madh se i ki bo përmi një 1000 kongë që t'i din shqiptarët tonë. Po jo krejt 1000, veç kom bo diçka. Edhe t'i knojnë shumë kongë. Po i knojnë, le t'i knojnë, knaqësi është si i knojnë tjerët. Përndryshe, shyqyr që je mirë me shëndet. Faleminderit shumë. Për gjithë adhuruesit tu, për gjithë dëgjuesit e Radio Televizionit Fontana një përshëndetje të shkurt. Patjetër, i përshëndes gjithë shqiptarët ka janë dhe uroj që gjithmonë të kanë ditë të mira, shëndet të mirë, jetë të mirë, të bashkum, të afrum mes veti. Njëherit masi jemi në pragun e festës së madhe, festës së Bajramit, Fitër Bajramit, ju uroj gjithë shqiptarëve musliman festën e Bajramit, ishalla presim me gëzime, me të mira gjithmonë. Të gjitha festat, jo veç këto, po edhe festat tjera, dhe do të doja t'i përshëndes edhe gjithë shqiptarët që janë në diasporë, t'ju uroj shëndet dhe të gjitha të mirat, t'ju uroj rrugë të mbarë ka vinë te na, e rrugë të mbarë edhe ka shkojnë anej, ishalla gjithmonë e çojnë jetën me të mira edhe ata, se na jemi këtu, frymojmë shumë mirë, se i kemi ata sikur mushkëni që na epin ajrin, na epin frymën, diasporën tonë. Prandaj i përshëndes shumë ata, përshëndes gjithë shokët që i kam këtu pranë vetit, Smajl Gorçin, edhe djemtë e Can Kalimashit, Kadrin, po me Beqirin, dhe e paskom këtu edhe Emrush Januzin, Për fat keq. Për fat të mirë, për fat të mirë, se jo të keq, ju përshëndes juve stafin e radio televizionit Fontana, në kry me Zeqir Mehmetaj, unë për veti shumë herë thras Zeqir Rama, se është djali Rami Drizit, edhe o konë shpi e mirë, shpia Rami Drizit t'Rubuhocit, konë shpi në za, Shumë herë thras o Zeqir Rama se më doket si mbaj po, mbaj ngat më. Po, ti atëherë po, si Zeqir Rama, jo si Baca Zez. Qashtu. Përndryshe, po du me të vet. Po urdhno. Po na vesin shumë kur ke me pas Rifatin në projekt. E di që kemi një projekt si në gjysh diçka. Shumë i gatshëm më shumë shpejt kemi, i gatshëm më projekti, pare patëm bisedë me shokë këtu. Shpejt kemi më ardhë me bo xhirimin e atij. Po Pe presim edhe Valentinën, se është edhe ajo po. Ka marrë prej Gjermanie tash në pushim. Një, po Valentinën, edhe Media vjen. Emrushin e kem gjithë. Emrushi s'na ik, se nuk e kem larg këtu, s'na ik, ka edhe e bojmë kësmet edhe atë xhirim. Rifat Berish, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit juve, faleminderit. Gjithmonë puna mbarë ju shkoftë. Shumë faleminderit.